Ndodhem në fshat, këtu tek shtëpia e prindëve të mi, dhe sot, pasi ndodhem në fshat, vendosa që me ju të ndoj recetën e plis me t'lyn, bollice, përgatitja së cilës bëhet shumë e shpejt. Kjo fli del shumë e sheshme nga flit, me cila përgatitet me mazën e zakonshme. Besoj se keni mengelur të kënaqur nga kjo recetë. Filloj me përgatitjen e brumit të flis, këtu kam 3 kg mill. Për 3 kg mill na nevojitën 3 lukë të gjellës me kret. Këto masa të brumit jam duke i përgatitur për tepsin me numër 55 dhe për formimin e brumit na nevojitët ujë i vakët. Ujin e vakët asnjëherë nuk e masim, por na shon dikon rreth 5-6 litra. Ja shtojmë kështu gradualisht duke përzirë masën, gjeri sa ta fitoj një qullë të hollë mesatarisht. Ja hedhim ujin. Ujin nuk ja shtojmë të tërin për një herë, ja shtojmë gradualisht për arsye të markës së millit, sepse dhe njëherë na nevojitet ujë më pak ose më shumë. Kemi hedhur dikon rreth 5 litra e gjysmë me ujë dhe kemi fitu këtë masë. Pra, si që shifni, milli ka ngelur topë dhe të mdoja. E përzim pak që të mund që t'i tresin topëthat. Kemi përzir mirë masën, e mbulojmë tash me kapak dhe e lojmë kështu rreth një ure që topfa të zbuten dhe më let që të bëhet një mas brumi, mund t'i shtojmë dhe ujë në qovë se ka nevoj. Gjeri sa brumi i plijës të pushoj, atëherë përgatisim masën, pra kësaj radhe do e bëjmë me gjallë, pra këtu kam t'lynë bollice, qovë se doni mund t'a përgatitni me margarin apo me çfarë do lloj t'lyni, e hedhim në një enë. Shtoj 600 gram me kos. Dyqin gram mos. Dhe 300 ml ajt të krypur apo hopla. E përzi mirë masën, gjeri sa gjithë përbërësit të bëhen një masë. Kemi përzirë mirë masën dhe të është gati për lyrjen e flisë. Pas një ure, brumi si që shifni, ka fillu që topë dhe të zbuten dhe të treten. Atëherë i shtojmë rreth 1 liter ujë, sepse masa është pak e trash. E hollojmë pak. Dhe brumi i flisë tash është gati. Vetëm se do fillojmë që ta shtrojmë në tepsi dhe të bëjmë pjekjen. Përgatisim dhe zjarrin për pjekjen e flijës. Fillojmë përgatitjen në tepsi, hedhim vaj. Pasi që ja hedhim tepsinë të vajin, e vendosim saqin që të nxehet pak tepsinja.
ja largojmë saqin tepsijës dhe në fund të tepsijës hedhim pak kryp që kur të bëjmë prerjen e flijës më letë të largohet nga tepsija dhe fillojmë që t'i shtrojmë rendat e brumit. Shtrojmë brumin kështu më anë flugës. Rendi i parë është më vështirë. Dhe ja vendosim saqin. Pjekim dikun për 2-3 minuta. Largojmë saqin dhe fillojmë që ta hedhim rendin e dytë. Pra rendi parë dhe dytë janë pak më vështirë gjersa të filloje që të shtrinjhet brumi. Më pas është më kollaj. Ja vendosim saqin. Përsëri rendin e dytë do e pjekim për 2-3 minuta tjerë. Largojmë saqin. Dhe tash flijën do e li me mazën e përgatitur më parë. Hedhim nga 2-3 lupë. Dhe përhapim kështu mirë në për të gjithë si përfaqen e saj. Dhe fillojmë që në të njëjtën mënyrë të shtrojmë brumin e përgatitur. Brumin e përgatitur e kam hedhur këtu në enën që ta kem më lehtë kur ta shtroj në tepsi. Dhe ja vendosi saqin. Kështu në mënyrë të njëjtë bëj pjekjen e të gjithë rendave. Ja largojmë saqin. Dhe tash do i hedhim nga maza përgatitur, pra në secilin rend, një rend brum, shtrojmë një rend mazë përgatitur, përhapim kështu. Pra në mënyrë të njëjtë veprojmë kështu gjersa të bëjmë gjithë brumin të hargjojna, shtu duke hedhur me lukë, pra ta shfillojnë që rendat të bëhen më mirë se në fillim. Të njëtë vazhdojmë dhe me brumin e ngelur. Jemi dikun nga mesi i flis, për sëri e lim shtu me mazën e përgatitur.
dhe brumin e shtrojmë në mënyrë të njëjtë si kurse në fillim, vetëm se tash rendat më mirë shtrohen se në fillim. Dhe ja vendosim saqin në të mënyrën rënë e njëtë vazhdojmë deri në rendin e fundit. Kemi arritur dhe në fund të flijës, pra do e hedhim rendin e fundit, e lyme e mos. Si kurse i shtruam renda tjerë, ashtu do e hedhim dhe rendin e fundit. Në mënyrë të njëtë. Vendosin saqin vetëm kësaj radhe pakës më shkurt. Largojmë saqin. Kemi lënë pak një kohë më të shkurt për me qëndru flija në saq. Dhe tash flijën do e lim sipër me mazën e përgatitur, mi po kësaj radhe do i hedhim pak më shumë mazë. Më shishme do del korja. Përhapim mazën e përgatitur. Dhe flijën tash do e shtim në saq. Vendosim prush në sanxhak. Morim flijën dhe e vendosim tek sanxhaku, ku e mbushëm me prush, dhe sipër tash do ja vendosim saqin. Vendosim saqin dhe e lajmë kështu flijën në sanxhak dhe në saqin sipër dikon rreth 20 minuta që flija të pjekët mirë. E largojmë saqin pas 20 minuta. Dhe kështu flija kur fillon që të frihet të vloj, atëherë është gati, e largojmë dhe kasanxhaku, e lëmë që të ftohet dhe është gati për konsumim.
flija është ftohur pak, ta largojmë dhe një pjesë dhe t'ja shifnim brendësien. Ja dhe si duket flija, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë dhe shija besoj se nuk ka për mi mungu, ndahet flet si që shifni. Ja dhe si duket, shpresoj t'ju ketë përkyer receta kësaj flije me t'lin bollice, miru takoshni për receta tjera tradicionale.